O Albin Kurtin, o Albin Kurtin, sikur Albin Kurti më ma kon vra vllaun ose babën, kur të kish dalë qështu në shesh qysh u dalë, mi kisha thonë fali koft, edhe kisha me dasht, sikur mos me ndodhë kurgjo. Albin Kurti ka respekt për popullin e vet, për kujdesin e popullit vet, është i interesum, ka vujt për popullin e vet, edhe quhet e quajnë Albin Baba. Unë e kum ditë ato pasojat që u bon krejt. Krejt opozita kundër. Ajo është e ndalume propagandë anti parti. Kushdo qofta, është e ndalume para zgjedhjeve. Në zgjedhje s'bon me kritiku kërkon. Sidomos partitë opozitare dhe pozitare. Ti e din çka kanë folë ata. Pastaj mor hov Grenelli u përzi edhe ma zi. Ka ndiku shumë negativisht. Edhe mendimi jem që 30% i ka Vetëvendosja hupun. Tash që ditën i hupën ato në krahasim me 2001-shin. 2001-shin s'kanë bo propagandë, kaq sa tash, kundër Albinit. Kundër Albinit të puna, jo kundër Vetëvendosjes. Tu e qujt hajn, tu qujt shpion, tu qujt anti-amerikan, tu qujt. Ato ndikojnë shumë në zgjedhje, se na shqiptarët, për babë tonë ka njeri, babën mi thonë e ki pas hajn, a e formon bindje që me të vërtetë e ka pas hajn edhe babën e urren, flet kundër babës vet. O Albin Kurtin, o Albin Kurtin, e kum pa një ditë njonin, një skeç, edhe i shkon ai artistik, dy vllazër, tu prit në aeroport, ju ndoshta e keni po, e ishin kontradikcion, antagonizëm në mes veti. E njoni thejke, o Albin, më falë në shvetë, a unë sha bëhën. Më roman, kjo është abnormale, ha? Ose unë e babë nuk i thom, se unë djalin e kam më të madh se Albin Kurti. Po unë jam me Albin Kurtin. Pa marrë parasysh moshës. Hala më punon truni, logjika, edhe po ashtu jam merë me politikë, e kom hangër për politike, me burg, po prapë s'më nda. Me mujt isha tërhjek, s'kisha fola, s'kisha votu për asnjë, po s'po muj. Se është dëshira për me zgjedh më të mirin. E mendimi im është më i mirë se Albin Kurti, as nuk e ka pas kjo Kosovë kur. Kosova kur s'e ka pas. As në kohën e Turqisë, pse është ma produktiv, është ma patriot, është ma e njeh politikën, e njeh ekonominë, e njeh është kokë. O kokë gjeniale e quj. Unë e di që është inteligenca, e kom profesion, ha? Shqo, ti duhet me kuptue. O baba jon, e ka një shprehje do rinie, i thonë, o ky je baba jon, mu më vjen mërzi, ata hajgare kanë. Po bab e qun një njeri që është kujdeset për fëmijët vet. Në atë aspektin që Albin Kurti ka respekt për popullin e vet, për kujdesin e popullit vet, është i interesum, ka vujt për popullin e vet, edhe quhet e quajnë Albin Baba. Por jo të gjithë, brez i ri. Unë për ndëgjoj sa kongë t'ja kanë komponu atina, e shifet që këta opozita kanë xhelozi, janë alergjik ndaj atyne respekte që i kanë popullin ndaj tina. Janë pa përshkrueshëm ato meri, ha, inate. Unë nuk di qysh ndryshe. Ndërsa të unë e ushtu, sikur Albin Kurti më ma kon vra vllaun ose babën, kur të kish dalë qështu në shesh qysh u dalë, mi kisha thonë fali koft, edhe kisha me dasht, sikur mos me ndodhë kurgjo. E kisha përkrah. Se është timonier i krejt kombit, popullit. Nuk pe thon veç unë, po pe thonë krejt intelektualët, si në Shqipëni, si kësu. Krejt shkencëtarët, krejt akademikët e çmojnë Albin Kurtin. Kurse na e urrejmë.